ndërkombëtare dhe kjo që përqendrimet e bashkisë ndërkombëtare në përgjithësi dhe procesin dialogus, na e pam zoti Lajçak në fund të mandatit tash i ka rëndër mend që palët nuk janë të gatshme për normalizim, po edhe kjo çështje që ndërlidhet me zgjedhjet dhe ato që na e thashimi cilësu për eskalim, na i kemi, jemi duke i vujt pasojat me sankcione, ndërkaq Serbia si palë destruktive nuk ka marrë asnjë lloj konsekuence nga kjo, dhe një shkëndi në fund është që Këshilli i Ministrave të BE-s ja ka kushtzu Serbisë integrimin në bashkësinë në BE, për mes normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, pra në kapitullin 35. Me njoja apo njoje? Por, për ata, dhe me njoja apo njoje? Se më vesh jasë ka njoje. Kjo është për kornizën tonë, manej. Ja kërkojmë qeverisë tonë. Në kohë që më vesh ja orit s'ka njoje, di pra. Po, qeverisë tonë ja kërkojmë përgjithsinë, për më thonë për njojen. Por, për qasin që përmendi ylli të bashkësisë ndërkombëtare ndaj paleve, na kemi sankcione, aty një ja paskën kushtu. Problemi është këtu që na e kemi thonë, e stërë thonë, që disponimi, jo veç i Vučićit, po poshqyët që dhe të një pjesë e qytetarëve atje, nuk është shumë pro bashkimit Europian. Dhe ata po e konë si lev kyqe edhe këtë kushtëzimin që mund të kemi alternativa tjera, si që është Rusia. Pra ndaj, edhe këto mbledhjet në Këshillin e Sigurimit, edhe gjitha tentativat tjera të Vučićit janë dëshpruese në kuptimin që po mundohet si më thonë përfundimisht. E, a dështoj shteti i Kosovës për balë sërbe, apo listë sërbe e Vučićit në veri, si që tha i meri? Nuk është shteti i Kosovës për balë, si më thonë, sërbe atje. Shteti i Kosovës është kunder strukturave kriminale, në njënën anë... Të cilat i ka largu Albini? Në njënën anë, dhe ju, qka po e boni gabimin? Si ti, si visari, Ermal? Kush, pse une, qka? Une veqë po ju pytje o gabiman? A përshë po, se po thuj ka largu edhe për mërni... Une zboj analizë, une bëj pytje. Po dhe, po, ka rëndësi që shë shtërën pytjet. Jo, më falë, mundet me pas përgjigjet bëdalme, se pytjet bëdalme ju. Po thuj që s'ka pytjet bëdalme? Okej. Qka nëse 2 plus 2 bëjmë 5? Nëse sovranitetin e marrim si gjendje statike, edhe prej një vendi e qëmë në një vend tjetër, kjo për i me është jo pytje e budalme si pas fjallorit tonë, është pytje jo shumë e qëllume. Sëpse sovraniteti është proces, pra ti në njënën anë i largon strukturat kriminale, mërë sa mundësh, ka mundësi që ka dhe tjera, duesh me shkudin fund, po unë e thash vetë që në anën tjetër, ndjenjen e sigurisë të qytetarët sërbë të Kosovës, tu është eki përgjësi me kriju ti, si shtetë dhe si institucione. A ka kriju? Dhe kjo. Jo, atash. Të kryshtë. Se shkollat janë në... Formalisht shkollat janë në prëndësi të shtetit, edhe ti një shkëndi ka mujtë me qenë ajo, që kur ki sovranitet të plotë dhe ki edhe ato institucione në nëzëtrim, edhe nuk e përqën qatë sinjalin, qatë mesajin që nuk kemi na shumë kontrol këto, po me ato qendrat e vendvotimeve që ishin të improvizume. Pra në njënën anë, po sovraniteti është proces, ka, besoj unë, luftim të kontrabandës, të strukturave kriminale, policia dhe mjësit speciale në mënyrën që shkojnë, edhe ato e kryin punën e vetë, po të ka mundësi që nuk ndodhë kjo mrena natës, sepse edhe qytetarët sërbë në veri, nuk e besojnë që mrena natës e kanë qatë supozimin që ta shenë largu krejtë bandat. Me gjasë dhe aty një ju duhet koqë me kuptu që nuk kanë në shantajën dhe presjone për i Beogradit. Që kjo është paralele, dhe më dhe nuk është fikse si situatë. Thonë që kjo është sovraniteti, e shtritëm, nuk e shtritëm, e kemi, nuk e kemi.